Një mjeke vetëm ka mbetur në shërbim të rreth 7000 banorëve në qytetin e Maliqit. Kjo situatë në qendrën shëndetësore vjen prej 3 muajsh, ndërkohë që qytetarët thonë se nuk po marrin shërbim. Skandaloze, më parë kishte edhe mbazite, kur do të vinje kishte urgjencë, kishte mjek tani. Pacientët shprehen se presin me orë të tëra për konsultat dhe vizitat mjekësore. Me një se përballojmë dot. Jo. Tashi un kam një përgjigje analize. Tashi aty është bërë që në mëngjes që kemi ardhur, deri tani un nuk ju dot. Do rriq me orë të tëra të mbarosh punën. Un për shembull sot kam marrë për të marrë ilaçet e muaj. Vete aty ti s'ke kohë, ai dhe ajo s'ka s'është bën. Tashi do pres. Nga sot mund bëjmë arnese këtu. Banorët dëshmojnë se ka pasur dhe raste fatale, pikërisht për shkak të mungesës së mjekëve. Patëm një aty në komision, erdhi këtu ai gjervajti në korçi plasi apandesit. Dhe si mund të bëj? Megjithë situatën kritike, ankesat e bëra nga qytetarët nuk kanë shërbyer për gjetjen e një zgjidhje. Edhe kështu që kemi bërë problem te deputeti, do ta kemi parasysh, do ta kemi pas sikur e kanë parasysh ata zgjidhjet. Drejtoria e Shëndetit Publik tha pas interesimit të gazetarëve se së shpejti pritet rinovimi i licencës së një mjeku tjetër që do të nisë punë në këtë qendër shëndetësore, duke shtuar kështu stafi në dy bluza të bardha për 7000 banorë.